Një ligj me të cilin ish pjestaret e ushtrisë Macedonasi që kanë luftuar gjatë konfliktit të vitit 2001 në Macedoninë e Veriut do të merrni pako sociale, punë, mjete financiare dhe benefitet të tjera, ka ndarë politikën në Shqiptarë dhe Macedonas. Pala Shqiptare nuk lejon që të regulohet statusi ushtarve Macedonas pa pasur një ligj kompensimi edhe për pjestaret e UÇK-së duke e blokuar ligjin në parlament, ndërsa pala Macedonase është bërë bashkë për të çuar procesin përpara, madje edhe duke propozuar shkarkimin e deputetes shqiptare Ilire Dauti, e cila është kryetare e komisionit i cili do t'i japjet ligjit. Deputetët e VMRO, DPMNE ju bëjnë thirrje deputetëve të LSDM që të nënshkruajnë kërkesën deri tek zonja Ilire Dauti për thirrjen e seancës së komisionit me pikë të rendit të ditës. Pala Shqiptare ka quajtur këtë ligj tentim për destabilizim, ndërsa koalicioni i partive shqiptare në qeveri, VLEN, ka kërcënuar se do të prish koalicionin qeverisës. Dilema dhe çështja është se pse LSDM-ja, e cila deri dje luftonte për një koncept qytetari që arriti rezultate edhe me votat e shqiptarve, ndërsa me strukturat e saja ka antar të shquar shqiptar, pse nuk bëri asgjë për këtë sa ishte në pushtet dhe gjatë 8 viteve të fundit? Dhe pse pikërisht tani kanë propozim për branitellat? Mendoj se kjo është politikë ditore dhe i shërben destabilizimit të proceseve dhe shtetit, pra janë në sinkron me BDI-n vetëm që të mos përgjigjen. Përgjigja e kryeministit Kristian Mickovski ndaj kërcënimeve për largimin nga qeveria ka qenë shkurtër dhe ironike. Slavjanka Petrovska nga LSDM ka thënë se ligji nuk ka për qëllim destabilizimin, por vetëm përmirësimin e jetës së ushtarëve që kanë sakrifikuar për shtetin. Ky projekt ligj nuk është provokim as tentativë destabilizimi. Ky ligj nuk vlen vetëm për pjesëtarët e forcave të sigurisë që morën pjesë në konfliktin ushtarak në vitin 2001, por për të gjithë ata që vdiqën duke kryer detyrat e tyre në interes dhe mbrojtje të gjithë qytetarëve të Maqedonisë. Me propozimin e Petrovskës parashikohet rritje e kompensimit financiar për invalidët dhe familjet e pjesëtarëve të Armatës së Republikës së Maqedonisë që humbën jetën në konfliktin e vitit 2001.